Do të që të shajtë në mirë pamet dhe unë do këthejmë pastaj që temat i që kam për të komunikuar. Në qëse mund të ndimoni me këtë video shumë bukur emocionuse që kemi dashur të servirë me ngjyra, sepse në fund të ditës kjo është një program për fëmijë, e shofi fëmijë dhe të rritur edhe duaj që mbas saj video të mbetet shije e mirë për atë që është protagonisti kryesor, për ju që po e ndiqni edhe për gjithë ata që kanë sy për ta parë ashtu siç duhet, vesh për ta të kuptuar dhe dëgjuar siç duhet dëgjuar, edhe zemër për ta ndjerë ashtu siç duhet ndjerë. Të shohim bashkë.